Osmanlı? Industry. Industry. Ok. Fane. Fane. Kjo nuk e ngjeshit vajzën. Lena. Kështu e kumë aktore. Në seriale. Ah, ok, po jo nuk... Teo Sabir ka qenë... E bukur. E bukur. Shife, shife. Dale pak publicitet. Lene ma zhdukni. Zhduke. Po që kemi ishë, që asë më kohëll, bide. Sa në sëmë tha? Po shpirt, po s'ku... E bukur. Dhe e bukur edhe të të... E bukur, lëkë shumë të mira. Të mos dit, këm jatë shkit lëkët. Hajgore, hajgore, hajgore. Hajgore. E dona. Libi, Libi. Libi, Libi, është shumë ekstrem njëri fani. Edhe... Me një fjallë. Karizmatike. Seriosisht. Oke. E dashne. E dashne. Bëc. Bëci. Bëc. Një fjallë bëc. Ja, ja, ashtu e dim gjithë, pa e të... Jo, që më tonë? Kini prish pak ma betët ajo? Jo, shok. Shok e ki. Oke, fjallë qarëshis, do më tonë. Jo, shok, shok, jo, shok e ki. Valira? Shok i besën, të funësës. Jo, nuk është asë që e kom taku në jërë kështë personalisht, po më në ishtë njerë shumë shkërt kër ka dojnë pri Bigut, po... Interesant. Interesant. Kush është e fundit? Dosti. E që pa këtja i kishti? Apo më një mamë, bre tete? Santi, zemër. Zemër. Sakt. Sakt. Zemër e modë. Zemër e modë. Ok, valim derit shumë. I kemi disa personaje që lidhen me jutë. Hajtë mi komentoni me nga një fotografë, me nga një komentë. Nga një fjallë. A du të mi komentu gjitha? Prej të parit, ka po filloni veç ka lëzëm? Fillojmë atje... Shëngylli është e para. O, Shëngylli? Po, po, Shëngylli s'moj. Me një me Shëngyllin, shumë mirë. Me një fjallë. Aktore shumë e mirë. Okej. Bes? Artiste. Artiste.